Viv, sa ka vujt burri jem, s'ka vujt kush në jetë. Veç di mi thonë që ishalla kemi një jetë të lumtur me fëmijët tonë, edhe kur në jetë Behia ty nuk ta kthej shpinën, edhe pse ti je i smut. I love you. Po sa menon që janë ka kuzhina burrat shqiptar? Ku hiq? S'po flas për burrë temin. A, jo, ti është për të dyja, sa? Seriozisht e kam. Nuk po flas, po. S'ka pas qara, i këtë ka pas ty në shpe. Ja. E të gëdzali vetë. Edhe. E të gëdzali vetë pi gruje. Ku tash kanë më thonë, ku mos më ju tut këso. Po thu që tu ka tut burri, a? Tu ka runë është, se jo që tu ka tut. Jo, unë e burrin e kom pas shumë shok. Edhe e kom shumë shok, seriozisht. Unë e mendoj që na jena 10 motra, po burrin tam se ka kërkush. Seriozisht po flas, se nëse ka diçka ti e din që unë e thom pi plishni e ka nis mu demilav, që tash edhe ka njëherë pi thom, mbysh ku të lëshoj, që të qes, qes, se mo ki demilav diçka. Amo seriozisht e kam 4 vite i kena pas në Kosovë, burri jam i ka nimu edhe nonës vet, se për fat keq e kanë pas një jetim në shtëpi që ka vdek vllai i burrit edhe e ka pas vjera me rrit një fëmijë jetim, burri jam i ka ndihmu. Masanej unë ku jam martu, ne jena dal jashtë, lufta na ka qitë jashtë, edhe beso të Zoti, burri jam është një shembull nëse burra tjerë e përcjellin që të intervistë. Na kur jemi dali jashtë, kemi punu, unë e kum punu, pa dokumenta kam qenë, ka tri shtëpia në ditë i kum fshi. Burri jam punë, unë në punë. Cili jemi lëshu për para, i kemi shku mi marrë fëmijët prej shkolle. Cili jemi ardhë në shtëpi me bo bukën, unë e kum bo bukën. Cili jemi për para me qu fëmijët mi la. Ai ka qu, njëni me qu sofrën, dhe me thonë, unë e kum punu, unë jem konë krah i djathtë për burrë temin, po edhe burri jam ka qenë krah i djathtë për mu. Fëmijët i kemi rrit bashk, kemi punu bashk, i kemi çdo gjë e kemi bo bashk. Për këtë arsye, unë kom mujt me punu, se për ndryshe s'kisha mujt me punu, se ti me ngajt të në ditën e gatë, mi pastru tri shtëpia në ditë, është punë edhe më në shtëpi ti, po unë e ka njëherë thom, njeriu, se nuk e di a ma keni ngu këtë intervistën e fundit që kum thonë unë kum flejnë gjumë dhe në 8 saati, s'ma ka nej më qu herët nusja, mm -hmm. Zero për nuse. Po, kur i kum bo fëmin, më ka shti jeta me punu. Unë e tash nusën teme, që e kom nusën shpi, edhe mos më qu nusja për gjumit, mu s'më vjen që di. Ta shijoni jetën e vetë, se kur bohet me fëmi, ajo s'ko qare pa u qu, ajo s'ko qare pa e rrit qatë fëmijët vetin, ajo s'ko qare pa u bo e zoja, a kupton? Kështu që ta shijon rinin e vetë. Sikur unë që e kum shiju në atë vakt edhe pse kur u qojsha pi gjumit, vjera jeme, motra jeme, vallaj e zotën, ku i qojsha i gjojsha me buçka, që ka si nusja ka flejt në gjumë. Po unë s'është që jam mërzit fort pse flejsha deri në tetë. A nashta kjo konë se e ki pas burrin krah, edhe ai s'ka thonë pse flejte, pse u qove ka gjëvon. Jo. Që kena nashta u konë arsyeja, po. Ja. Burri jam the ke rre flejsh ka po qohesh ka qeret. Deri në tetë rre, belone kisha kazavet, edhe më qu, se më qu nusja herët, ja, burri jam jo. Po unë po flas kur jem dal jashtë, mm. do me thonë, kena punu dytë, kena gjallnu dytë, kena ec dytë bashk, çdo gjë, çdo në dile. Unë e kum la, ai ka qu teshat e ka lanë maqinë, unë i kum ratu fëmin, mi lon na krejt senet, një qëtunë, një dile, mi lon na për të një javën rresht. Mi a qitë fëmis teshat për të një javën, se ku ki pas kohë ti me ardhë, me a do fëmis teshat e jo, ti për 8 javë. Nash besoja, nash mos e beso, një javë dit, na une 5 dit në Belgjik, nuk e kum fshi shpin. 5 dit, shtune dile. Shtune dile ishim të një po i fshishim që ato trosha tash, Po, më shkojnë shka që kena nejt, amo me thonë që i fshin kështu me banjo, me kështu, jo, se s'del ke ko, se ti delshe në 8 mëngjesit në punë, deri në 6 në promje s'vishe në punë, në shtëpi. Edhe kështu që kur vishe në shtëpi, miratu fëmijë, dytë bashk, dytë bashk. Këto më thonë Behia ka punu, po kum punu që e kum pas burrin krah. Mos ta kisha pas burrin, as unë s'kisha punu, se edhe unë jam njeri. Ka, Ka shumë e livdove. Ai O, besoj lushk që e të... kam. Që e di, bre, e di se e ki lushk këtë atë burrin tanë. Shka i kishe thonë? Burrit a? Po, ama ju qëto të më këshirë mu, se pi bjen si po më thë mu. Qëto në që të ka mirën, qëto. Shka i kishe thonë? Nashta diçka që si ka thonë kur. Oh, më vi, sa ka vujt burri jam, s'ka vujt kush në jetë. Veç di mi thonë që inshallah kemi një jetë të lumtur me fëmijët tonë, edhe kur në jetë behi aty nuk ta kthej shpinën, edhe pse ti je i smut. I love you. Më emocionove edhe mu.